Biletat e premierës u shitën para orës 2. Sepse kishte njerëz që kishin ardhur që në orën 1 aty të prit, edhe normal i blenin. Bile dikush bleu edhe 20 për herë 30, njëri bleu edhe 70. Inshallah si ka ble për Milan vendet bosh, po nuk i lojmë bosh nëse do ketë plot njerëz që do jenë te premiera aty. Ju jam shumë falenderues, shumë mirënjohës, janë drejt fundit edhe biletat e datës pas nesërme. Dhe duke marrë parasysh gjithë interesin tuaj, më bëj thonë që do rri dhe pas nesër në Shkodër që t'ju takoj, të hi në sallë, në dy oraret, që t'ju flas edhe të bëjmë pak humor, siç e dini vetë ju. Kështu që me zi shpres me ju taku në Shkodrën teme, në Shkodrën e bekume. Faleminderit që secilit për jush. Jam këtu me Beethovenin. Që ka Beethoveni këtu? Beethoven? Ne jam të bë gati për në orën 2. Në orën 2 të kinemaja këtu në Shkodër, mos harroni. Ne do majmë edhe një fjalim kështu, dinjitoz para se me fillu filmi, kështu që ju pres tanëve në ora 2. Biletat e premierës u shitën para orës 2. Sepse kishte njerëz që kishin ardhur që në orën 1 aty të prit, edhe normal i blenin. Bile dikush bleu edhe 20 për herë 30, njëri bleu edhe 70. Inshallah si ka ble për Milan vendet bosh, po nuk i lojmë bosh nëse do ketë plot njerëz që do jenë te premiera aty. Ju jam shumë falenderues, shumë mirënjohës, janë drejt fundit edhe biletat e datës pas nesërme. Dhe duke marrë parasysh gjithë interesin tuaj, më bëj thonë që do rri dhe pas nesër në Shkodër që t'ju takoj. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete, dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh. Faleminderit nga stafi i Personazh.